Për artistin 25 vjeçar nga Londra, James Cook, realizimi portreteve ishte një sfidë më vete, por e gjithë kjo ndryshoi kur i riu zbuloi një metodë teje të veçantë vizatimi, atë përmes makinës së shkrimit. Që nga ylli i Hollywoodit, Tom Hanks, e deri tek syri i Londrës, gishtat e ditë shkathët mund të shëndrojnë simbole imazhe të ndryshme në art. Në kontakt me artin e pikturës përmes të shtypurit në makinën e shkrimit, Cook ra në 2014-ën, kur ndeshi në krijimet e Paul Smith, një artist i viteve të 1920-s, që përdorte një teknikë të ngjashme. Ai nuk e mendoi këtë si diçka për të bërë karrierë, por vazhdoi studimet për arkitekturë. Megjithatë, interesi i madh online e shtyu që ta ndiqte pasionin e tij. Përpara nuk i vizatoja dot mirë fytyrat e njerëzve. Tani mundem. Në fakt, arrit të vizatoj më mirë me makinën e shkrimit sesa me laps, dhe kam arritur të bëj kaq shumë portrete, është diçka që të jep shumë kënaqësi. Cook do të çel në Korrik një ekspozitë e cila do të qëndrojë hapur deri në gusht, ku njerëzit përveç se do të njihen nga afër me punën e tij, do të kenë edhe mundësi të provojnë edhe vetë një teknikë të tillë.